Enea Karaka, që drejtori për energjetikën në Ministrinë e Energjisë dhe Infrastrukturës, më bashkohet në lidhje drejt për drejt në këto momente. Zoti Karakaçi, përshëndetje. Faleminderit që jeni në ABC News. Përshëndetje, mi mbrëma. Pse vjen në këto moment ky projekt ligji asaj që mund ta konsiderojmë si taksa ekstra apo taksa speciale dhe cilat kategori të prodhuesve private energjisë merr? Në fakt, kjo është ndër vazhden e masave që gjitha shtetet e bashkimit Europian janë duke marrë në kuadër të krizës energjetike. Ju e keni dëgjuar ndoshta dhe komisionerin Europian von der Leyen, të cila kur ishte në Shqipëri, por edhe e ka njoftuar më herët që ne themi kjo lloj kontributi solidariteti për të ardhurat të jashtëzakonshme të prodhuesve të energjisë është një nga elementet që shtetet mund të përdorin në mënyrë që të kenë mundësi që të financojnë skema mbështetëse për qytetarët dhe për bizneset. Duke qenë se jemi në një situatë të veçantë, në të cilët sigurisht çmimet e energjisë elektrike janë rritur në mënyrë të ndjeshme. Ju e keni parë që gjithë vitit 2022 dhe pritet dhe në vitin 2023. Dhe si e tillë, shtetet e bashkimit Evropian kanë filluar të marrin masa të tilla të ngjashme që le të themi vendosin një lloj kontributi të detyrueshëm. Forma mund të jetë ndryshme, që rregullohet nga njëri shtet te tjetri, dhe të cilët le të themi mund të marrin një pjesë të fitimit të jashtëzakonshëm të kompanive të prodhuese energjetike. Dhe e përdorin këtë për qëllim ritëm financimit të skemave të mbështetëse për qytetarët dhe për bizneset. E kuptova. Zoti Karakaçi, më sqaroni diçka, sepse ne kemi disa kategori të prodhuesve private të energjisë elektrike. Bëhet fjalë për prodhuesit e mëdhenj që janë më të pakt në numër apo për të gjitha kategoritë, edhe prodhuesit e heceve të vegjël? Dhe bëhet fjalë vetëm për ato që mund ta konsiderojmë energjia hidrike apo edhe për kategoritë e tjera alternative? Flasim këtu për prodhues energjie elektrike të cilët janë në tregun e lirë, pra që kanë përfituar me të drejtën e tyre sigurisht nga çmimet e larta në bursa dhe si e tillë kanë gjeneruar fitime më të mëdha, le të themi nga ajo çfarë është një fitim i zakonshëm i viteve të shkuara. Dhe flasim vetëm për prodhuesit energjetik që shesin energji në treg të lirë. Ligji specifikisht përjashton prodhuesit e energjisë që kanë detyrim shërbimi publik dhe kanë kontrata të lidhura me operatorët publik për shitblerjen e energjisë elektrike, pasi ato shesin. Sa janë afërsisht? Në Shqipërinë ne kemi tre prodhues që shesin në treg të lirë dhe që janë subjekt i këtij, le të themi, ligji të posaçëm. Duhet të theksoj që ky ligj ka si qëllim që krijon një kontribut solidariteti të përkohshëm për gjendjen e emergjencës dhe ky kontribut është i detyrueshëm. Siç ju e thatë në kronikën tuaj, sigurisht bëhet fjalë për të konsideruar kontribut dhe të ardhur shtesë, atë që është shitur mbi çmimin 8.5 lekë për kilovator, që është çmimi që prodhuesit e vegjël shesin energjinë elektrike me operatorët publik OSHE, dhe pra të ardhur shtesë që janë krijuar mbi çmimin 8.5 lekë, ka një kontribut të detyrueshëm që është 50%. E kuptoj. Ky kontribut do derdhet. Vazhdoni se ndoshta do ju ndërprerë. Po, jo, dua t'ju pyes her pas here që të marrim pak detajet dhe që ta kuptojmë pak më qartë, sepse këto janë në ligje shumë specifike dhe për llogaritje po ashtu shumë specifike. Atëherë, ky tatim në masën 50% për fitimin do të jetë i vlefshëm, thoni ju në draft, në çmimin mbi 8.5 lek kilovatori, dhe në varësi të çmimit që do të ketë energjia në bursën ndërkombëtare të Hungarisë. Mund ta sqaroni pse? Për dhe ku qëndron diferenca me atë që mund konsiderohet shitja normale? Së pari do të theksoj që ky nuk është tatim. Ky është një kontribut i detyrueshëm sepse dhe i përkohshëm dhe nuk është tatim pasi nuk derdhet për qëllime të padestinuara në buxhetin e shtetit, siç janë taksat dhe tatimet, por ky do jetë një kontribut i detyrueshëm që do derdhet në një llogari të posaçme të buxhetit të shtetit dhe që do jetë menaxhueshëm në mënyrë transparente për skemën mbështetëse për qytetarët dhe për bizneset. Pra, për ta definuar së pari këtë. Pa. Së dyti, elementi tjetër, ligji bën një definim që quhet të ardhurat shtesë. Dhe çfarë ka konsideruar të ardhurat shtesë? Ka konsideruar të ardhurat shtesë të gjitha ato energji elektrike që është shitur mbi çmimin 8.5 lekë. Që le të themi dhe çmimi pra që ta kuptojmë pak më qartë, nuk bëhet fjalë për 50% të gjithë fitimit, por të asaj pjese që konsiderohet e ardhura shtesë. Eksakt.
Okay. Dhe çmimi 8.5 lek i referohet një çmimi që është diku te 73 euro, 74 euro për megavatorë. Që ka qenë le të themi çmimi i zakonshëm pak a shumë i energjisë elektrike para fillimit të kreditës. Thelbi i këtyre ligjeve në gjithë vendet e Bashkimit Evropian është për të marrin kontribut për ndaj prodhuesit energjisë elektrike që shesin energjitë në bursa, në treg të lirë dhe për të cilët për shkak të konjunkturave të tregut, dhe jo sepse kanë kryer një veprim të caktuar ato, kanë përfituar disa të ardhura shtesë më shumë nga sa ka qenë prishmëria dhe zakonshme për kasën. Edhe kjo është në masën e gjitha le të themi udhëzimeve dhe rekomandimeve që edhe Bashkimi Evropian po ndjek. Disa shtete të Bashkimit Evropian e kanë vendosur tashmë dhe një pjesë tjetër janë duke planifikuar për ta vendosur. E kuptoj. Pse është vona fati kohor deri në dhjetorin e vitit 2024? Parashikohet që kaq të jetë ajo që po konsiderohet si situatë emergjence sa i takon energjisë elektrike? Ne kemi tentuar që t'jemi shumë kujdesshëm me këtë ligj. Ka një ligj sigurisht që kërkojnë një lloj kujdesi të caktuar sepse bëhet fjalë për prodhues energjetik. Dhe afati është një ka qenë një kërkesë e subjekteve të prodhuese të energjisë elektrike për të patur një siguri juridike. Dhe po ashtu edhe parimi bazi këtyre ligjeve edhe në Bashkimin Evropian është që janë qëllime janë ligje të përkohshme. Pra nuk tentojnë të jenë një legjislacion normues i zakonshëm, por është një ligj që i përgjigjet një rrethane specifike të jashtëzakonshme dhe si e tillë është vendosur një afat i caktuar në mënyrë që prodhuesit e energjisë të kenë me siguri juridike që kjo është një masë e përkohshme. Faleminderit zoti Karakaçi, faleminderit për këtë lidhje dhe për sqarimin e këtij projekt ligji. Ishte Enea Karakaçi, drejtori për energjin në Ministrinë e Energjisë dhe Infrastrukturës. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.